Landi, të përshëndes? Përshëndes. Atyre, më tërgo pak, sa persona përfitojnë sot nga burgu i Drenovës? Kanë betë më pak se 2 orë, po themi, pasi në orën 13 fillon zbatimi amnistis, ku 55 të dënuar në burgun e Drenovës do të fillon që një pra do të dalin me njerë. Ndërkohë që kalës në fatë të tonë, njerë që përfitojnë nga ullje dënimi dërimi një vitë gjithë dhe janë 75 tjerë. Pra është një gamë bada që përfitojnë nga dënuarit janë në Drenovë, pasi në Drenovë ka me dënuar me vendim formë drejë që huajnë 120 persone. Por në burgu në Drenovës nuk ka të mitu, nuk ka pleq, pra ataj që mosha me dhe atyre që përfitojnë nga ullje dënimit, është poshtë moshës 60 vjetë. Pra janë, është mosh vitale do themi që ju rikthehet liria 55 prej tyre, ndërkohë vepra penale që janë amnistuar se edhe si pas ligjit, dhe por që kryesisht të buajnë dënimin në burgun e Drenovës, është kalimi pa ligjin e kufirit, pasivitetet automobilistike, praktikim të lëndë dhe narkotike, këto janë ata përfituesit më të mëdhenj. Ndërkohë ka dhe disa vepra penale, tjera si të rastje me dashje, por jo vepra të rënda penale, si dhe ju ullet të një dënim prej një vit e gjysë, por që duhet të kenë kryer 2/3 e dënimit. Pra kjo ishte ajo që do të përfitoj, por që do të përfitoj. Kjo është ajo që ka një statistika në fakt që i mësojmë qoftë personat cilët do lirojnë, por edhe për veprat penale që ato kanë kryer. Ajo që dodoja të dje në këto momente, Landi, është si e kanë pritur familjarët e të dënuarve këtë ligj dhe këtë lajmë? Besoj se lajmë i tyre është i mirë, por këtu ka edhe 2 orë që të vinë për liri ato momente, për të që nuk ka ati familjarë në të momente tani, pasi është shumë herë të temi, dohen edhe 2 orë që të vinë. Presim, do me thënë, ndoshën në ligje në orës 13 dhe të bëjmë, ku do kemi të edhe familjarë edhe ata që të vinë. Tani nuk ka ati familjarë. Po, nga ana tjetër, Landi, më tërgo pak, të 55 personat do dalin në mënyrë më njëherëshme, apo do ndajet me faza? Në mënyrë shumë njëherëshme, ndoshta jo, por do më thënë, i pari do dali prej orës 13, aman ajo që ka shë sigur të është brënda orari dyrtarë ditë sotme, deri në orën 16 do të kemë dalë të 55 personat. E, kuptoj, mirë.